Mos u ngut. Mos i merr gjanat me të shpejt, me të shpejt, me të shpejt. E di, ndoshta bjen pre e tundimit kësaj jete, kjo botë don vetëm gjana të shpejta, sekondare, sipërfaqësore, të cilat nuk hyjnë thellësi edhe nuk mesin thellësi, e nuk prekun për mrena. Mësohu me e lexu jetën ndryshe? Me e lexu me shpirtin e Zotit. Ai kur vjen, të ban mi marrë gjanat shkallë, shkallë, me ngadalë, të hap mendën, horizontin, të hap sytë, të ban për me e pa botën krejtësisht ndryshe, t'i kujton fjalët e Krishtit, të ripërtrin përmes tyne të gjallnon, por ki kujdes, ki kujdes, mos u ngut, ngutshmëria të merr në qafë, sepse të ban për me nejt cekt, e sa herë që të rrish në cektësi, mandena nuk ke me lulëzu, nuk ke me çilë, ke m'u tha, ke m'u vyshk, Zoti nuk e don kurrë cektësinë tonë, nuk na ka bo për gjëna tilla. Ai ka me na mësu tana. Na të bajmë pjesën tonë. Zoti ka me dhanë plotësinë e çdo gjaje, përmes shpirtit tij.